Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëdita miq të televizionit Arbëria dhe mirë se po takohemi edhe sot bashkë me një energji të mirë, ani pse me lodhje sepse kemi pasur angazhime tërë ditën, por këtë nuk ua kemi bërë shikuesve tanë dhe kështu po mundohemi që të sjellim energji më të mirë, tema, trajtime të cilat na prekin gjithsecilin nga nga ju në familje dhe nga ne. Por kur kemi të bëjmë me raste të ndjeshme, me vrasje, me dhimbje, normalisht që s'mundemi edhe nuk kemi mundësi që të ikim këtyre rrethanave, për shkak që nëse nuk diskutohen apo nëse nuk trajtohen, normalisht që do të na përsëriten në një të ardhme të shpejtë. Sot kemi në studio bashkë me Donën, një kolege timen që vjen në cilësinë e sociologës, ani pse është gazetare dhe bashkëpunojmë dhe është pjesë shumë e rëndësishme e televizionit. E kemi një mysafire që kam shumë për qejf dhe realisht është ko ka bërë kohë që s'e kam takuar. Është Besarta Breznica, vjen nga rrjeti i grave të Kosovës, një zë shumë i madh për gjitha rastet që kanë ndodhur sa i përket vështirësive të grave edhe barrierave, stigmave, dhunës nëpër të cilën ato kalojnë. Mirë se u takuam, Besartë. Ju gjej. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që ke gjetë kohën, e di që e ki kohën shumë të kufizuar. E para punës unë vonë mora vesh tash që je bo nanë dhe urime, Besartë. Faleminderit shumë. Urime, e di që është ndjenjë shumë me përgjegjësi, po ndjenjë më të mirë se besoj që kemi pas najherë. Definitivisht. Edhe po m'vjen shumë mirë në këtë aspekt. E Dona po ashtu është nanë edhe e din ndjenjën e të qenurit nanë, bile e Dona shumë më herët sikur se dashur. Tash ti po mendojnë që e ka shoqe çikën, po kështu, ani dhe neve na bën kështu e Dona, po jo. Po, çfarë Do të flasim, Besartë fatkeqësisht, ju kemi thirrë me folë për punën e vrasjeve që ndodhën së fundi, e ajo e fundit që na atakoi të gjithëve në Vushtrri, në komunën e Vushtrrisë, ai personi burri i cili e vrau atë grun, pastaj u vetëvrit. Ende pa u varros ai, ndodhi një vrasje tjetër në Prishtinë. Po këto s'janë të vetme, kanë ndodhur edhe më shumë se 50 e diçka raste të grave të cilat janë vrarë në vende edhe rrethana të ndryshme. Unë e di që keni shumë punë edhe angazhim tepër të madh duke i dhënë mbështetje të gjitha këtyre rasteve. Çka po bëni momentalisht? Rrjeti i Grave të Kosovës ka të angazhuar avokat edhe monitorues në gjykatat e Kosovës. Gjithmonë kemi qenë të fokusuar me informu gratë për drejtat e tyre dhe ku ato munden me kërku ndihmë. Në anën tjetër jemi mundu gjithmonë me jau jap një mbështetje grave në mënyrë që ato me pa që janë tu përjetu dhunë, sepse kur je tu jetu në një cikël të dhunës edhe në një ambient abuziv, shpesh herë edhe nuk e din që ti je viktimë e dhunës në familje dhe mishnohesh me krejt gjanat që po ndodhin dhe i merr si të mirëqena. Përveç kësaj, avokati përfaqëson viktimat në seanca gjyqësore, monitoruesja monitoron seancat, edhe mbi të gjitha rrjeti i grave të Kosovës është i fokusum në ndryshim të legjislacionit, gjithmonë jemi në krye të listave ndoshta, me dhonë komentet e tona sa ma të mira që ligji të jetë sa ma efikas në mënyrë që institucionet të mos kapen në ato që nuk kemi legjislacion në mënyrë se nuk po kemi se qysh me i dënu dhunusit. Vlen të përmendet që Kosova e ka pjesën legjislative shumë të mirë, e ka në përputhje me konventën e Stambollit, me të gjitha konventat ndërkombëtare. Ajo se çka na çalojmë edhe çka rrjeti i grave të Kosovës e sheh përmes hulumtimeve të saj edhe çka e sheh në terren, është se gjithmonë ndeshemi në zbatim të ligjit për shkak të normave patriarkale, për shkak të mendësisë së institucioneve në çka ata besojnë edhe në çka ata thirren. Gjithashtu rrjeti i grave të Kosovës ka bo monitorimin e përgjigjes institucionale për 4 vite dhe në prill të këtij viti do dalë me një raport hulumtues në të cilin janë matë qëndrimet, besimet e zyrtarëve institucional dhe në të njëjtën anë se sa e kanë zbatu ata ligjin të cilin na e kemi në fuqi. Për me u ndalë te vrasjet e fundit, vrasja e fundit e një gruje të Nënkalimi në Vushtrri, është një thirrje kolektive që si shoqni me reflektu mbi ato, se sa na po i respektojmë gratë, sa na i shohim ato si qenie të pavarura njerëzore dhe nuk i shohim si objekte me cilat na mundemi me bo çka të dojmë. Përveç kësaj, Duke mos u fokusu vetëm te vrasja e një gruje, po mirë po të gjitha vrasjet që ndodhen kohëve të fundit. Gjithashtu kjo është një thirrje për institucione se si institucionet duhet me kontrollu ma shumë tregun e zi e blerjeve të armëve. Përveç kësaj duhet me u respektu rreptësisht ligji për dhënien e armëve me leje. Rrjeti Grave të Kosovës ka pasur raste të cilat personat me diagnozë nga psikiatria kanë pas armë me leje, kjo është tejet e rrezikshme. Përveç kësaj, shteti duhet me vepru menjëherë në mënyrë që të konfiskohen të gjitha armët në Kosovë. Po shohim që burrat nuk janë nuk e kanë nivelin e pjekurisë të mjaftueshëm me ditë se kur munden me përdor armën edhe kur nuk munden. Kështu që nuk e kemi të nevojshme që burrat të kenë armë, sepse jeta e grave vazhdon të jetë shumë në rrezik. Ju keni edhe jurista të cilët merren drejtpërdrejti me rastet me seanca dhe me gjyq derisa të vinë deri tek hetimi, pse deri deri të shkoni në fund në rast realisht kësaj dhe unë e di këto më së miri. Besoj sepse kam pasur përvoja personale me rrjetin e grave, për të cilat e keni dëshmuar veten që jeni shumë përkrahëse, shumë mbështetëse atëherë kur duhet të jeni dhe e kam parë që jeni tepër strikte dhe tepër të drejtpërdrejta. Sa jeni tu mujt me i dalë në fund dhe sa jurista i keni sepse unë me sa e di ka shumë raste të cilat ju i i monitoroni po kapacitetin e punëtorëve, punëtorëve të stafit, të them, kështu që po mundi me menaxhu. Në aspektin e juristave jemi shumë të mangët, fatkeqësisht e kemi vetëm një avokat, i cili mundohet muj me thonë ma shumë në baza vullnetare me bo punën, për shkak që ka punu gjatë me viktimat e dhunës në familje, e din e njeh mirë problematikën e punës edhe dëshiron shumë që me ju ndihmu grave të cilat janë viktima të dhunës në baza gjinore. E kemi vetëm një jurist i cili është avokat në profesion edhe merr raste aq sa mundet, shpeshherë del edhe jashtë kapacitetit të tij vetëm e vetëm për mos me i kthy gratë mrapa. Përveç kësaj ne kemi bashkëpunim edhe me Klardin, organizatë tjetër e cila ofron ndihmë juridike falas, kemi bashkëpunim edhe me KLI-n, edhe kjo organizatë e cila ofron ndihmë juridike falas, kështu që në momentin kur na shohim që disa prej rasteve nuk jemi tu mujt me dhon maksimumin tonë dhe nuk jemi tu mujt me i mbrri, gjithmonë i referojmë tek organizata tjera të cilave ne u besojmë edhe e dimë që e bojnë e bojnë punën mirë. Përveç kësaj kur na e marrim një rast mundohemi që nga fillimi me përcjell deri në fund, për shkak që problematika është e llojit të tillë, edhe nuk nuk dojmë as nuk e lojmë kurrë një rast në gjysë ose me kalu tek një avokat tjetër, sepse edhe ndrimi i avokatëve jo gjithmonë është përfaqësimi i njëjtë, jo gjithmonë është ma i miri i mundshëm, kështu që rastet të cilat na i marrim gjithmonë mundohemi me i dërgu deri në fund. Nëse veç kisha po, mujtë me u ndërlidh, meqë jemi tu bashkëbisedu. Veç e përmene qëtë shtrirjen edhe monitorimin e rasteve, duke pas parasysh që edhe si rrjet i grave keni marrë kritika për shkak qësaj shtrirjes edhe monitorimit rasteve në komuna tjera. Qysh është gjendja në komuna tjera përveç kryeqytetit me rastet e dhunës edhe sa e keni të lehtë qasjen në komuna tjera? Tu e pas parasysh edhe qëto vështirësi që veç i përmende. Po, Rrjeti i Grave të Kosovës ka marrëveshje memorandumin me KGJK-në, që do me thonë kemi një marrëveshje me të cilën na ju qasemi seancave. Nuk është shumë problematike me u qasë në, në seanca dhe gjyqtarët me leju prezencën tonë, përveç se kur pala tjetër, avokati i palës tjetër e kundërshton, ose nëse ka besim të fëmijëve, ose nëse fëmija është dëshmitar që është person ma i ndishëm, atëherë për me rujt identitetin, pak a shumë të fëmijës edhe mos me u ekspozu ndaj shumë personave një fëmijë në seancë gjyqësore, pa, pa dyshim që na hekim dorë nga ajo seancë, mirëpo gjithmonë jemi në komunikim me, me viktimën edhe e dim se çka ka ndodhur. Ose e marrim edhe procesverbalin, ose na tregon ajo me fjalë, kështu që nuk është problematike. Vlen të përmendet këto që na prapë kemi vetëm një monitoruese, e cila monitoron seanca në në qytete të ndryshme. Jemi ma shumë të fokusuar në Prishtinë, për shkak që ndodhin ma shumë raste të dhunës në baza gjinore në Prishtinë. Problematikat janë ma të mëdha në Prishtinë. Qytetet e tjera janë edhe ma pak me banorë edhe fatkeqësisht ma pak raportohet dhuna, nuk muj me thonë që nuk ka dhunë në qytetet e tjera. Po, ka dhunë në qytetet e tjera, mirëpo nuk raportohet në nivel të njëjtë qysh raportohet në Prishtinë. Kështu që detyrimisht kemi seanca ma shumë të monitoruara në Prishtinë se sa në qytetet e tjera, mirëpo edhe kur vazhdojmë edhe dalim në terren nuk e kemi të vështirë po. qasjen se gjyqtarët janë bashkëpunues në këtë aspekt edhe gjithmonë prezenca jonë ka qenë e mirëseardhur në seanca. Çka ish dashtë ndoshta ju si, si rrjet i grave, po dhe organizata tjera me bo në qëto raste, për komuna tjera po flas, për me ngrit qëtë vetëdijen e raportimit? Rrjeti i grave edhe mjaftueshëm. Komplet pjesa e organizatave të shoqërisë civile kanë bo shumë punë në teren, vazhdojnë me bo shumë punë në teren. Rrjeti i Grave të Kosovës ka mbi 140 organizata anëtare të cilat punojnë në komuna të ndryshme. Përveç kësaj, Rrjeti i Grave të Kosovës ka dalë në teren shumë shpesh me kampanja të ndryshme, ka vizitu qytetet e ndryshme për me i fuqizu gratë në mënyrë që ato të raportojnë dhunën në baza gjinore. Mirëpo, raportimi është kulmi i asaj kur një gru e merr guximin edhe shkon në stacionin e policisë. Do me thonë, për me çu një gru deri në stacion të policisë do, do të me i mendu këgja shumë dhe faktor të tjerë edhe me bind një gru që zgjidhja jote është që kjo edhe ti dush me shku që atë. Vlen të përmendet që kur ndodh dhuna fizike është dhuna finale. Një gru para se me ndodh dhuna fizike ka qenë viktimë e dhunës emocionale, psikologjike, ka qenë viktimë e dhunës ekonomike, gja që e ka bo shumë të dobët në aspektin ekonomik, edhe mbi të gjitha ka qenë edhe pjesë e dhunës seksuale në një lidhje martesore, sepse dhunimi mundet me ndodhë edhe në një lidhje kur dy persona janë të martuar. Kështu që për me bind një gru me shku me raportu dhunën në familje, është këgja një pjesë sfiduse, për shkak që që thash edhe ma herët, duke qenë që na si shoqni e kemi presionin, stresin, dhunën psikologjike që prej fëmirisë. Do me thonë, na rritemi në periudat të tilla dhe rritemi në ambiente të tilla. Kështu që kur na ndodh një sen edhe te familja e burrit ose në raport me partnerin në të cilin ti jeton, ajo është veçse e mirëqenë për ty. Do me thonë se ti je rrit në qasi ambienti, mbi të gjitha ti e ki një rreth të shoqënisë që ty të mëson edhe të fol konstant që ti dosh me duru të tjerët. Ti je aty nuse, je aty gru edhe ti dosh me duru krejt presionet që ty të vinë prej personave të tjerë. Mbi të gjitha hulumtimet e tona tregojnë që edhe kur ndodh dhuna seksuale mes një çifti të martuar, ato thonë po burrë, çka ke prit aty. Do më thonë, ky është institucion, ky është gjyqtar, ky është mbrojtës i viktimave, ky është polic, është një person i cili e ka një grad, i cili duhet me njëherë me bo ndjekje penale, këtë arsyeton dhunën seksuale. Tash parameno prej dikujt tjetër i cili as pak nuk e ka nivelin e edukimit i cili duhet me pas një zyrtar institucional. Përveç kësaj, kur një gru është ushtru dhunë ekonomike e tonë mbi të, ajo ndihet shumë e pafuqishme me shku me raportu dhunën edhe me kalu në instanca të tjera, qoftë të besimit të fëmisë, qoftë të divorcit, për shkak që ndihet shumë e pafuqishme ekonomikisht, ndihet që nuk mundet me i majt familje, ndihet që nuk mundet me siguru të ardhura të bollshme për fëmijët e saj. Në anën tjetër, vlen të përmendet që vetëm 2 ose 3% e grave në Kosovë kanë pjesë në trashëgimi. Kjo është një dobësi e madhe e cilave gratë i lënë pa pronë, gratë i lënë pa shtëpi, edhe gratë detyrimisht duhet me jetu në ambiente abuzive ose duhet me u kthy në ambiente abuzive. Po Kosova ka strehimore në rajone të ndryshme, po Kosova strehon viktima të dhunës në baza gjinore, mirë po me gjitha studimet gratë viktima të dhunës nuk duhet me nejt në strehimore ma shumë se 6 muaj, për shkak që sado që e ka efektin pozitiv e ka edhe efektin negativ. Strehimoret në Kosovë janë të tipit të mbyllur për shkak të nivelit të rrezikut edhe për shkak të mbrojtjes. Nëse një gru po rrin e strehume mbi 6 muaj në një ambient të mbyllur, gjendja e saj psiqike dobësohet edhe është shumë problematike tutje. Po strehimoret punojnë shumë me gratë që ato me u punësu gjatë periudhës që ato janë në strehimore dhe me u pavarësu. Mirë po prapë se prapë është një pikëpyetje se sa punëdhënësi i man në punë ato gra. Përveç kësaj, është tejet e rëndësishme që gratë pësojnë kërcënime të vazhdueshme, posaçërisht nëse kanë fëmijë, që unë ta marr kujdestarinë e fëmijës, sepse unë jam më i fortë ekonomikisht, edhe pasuria jem i mbulon krejt gjana çka çka fëmija i kërkojnë. Kështu që duke jetu në ambient të tillë edhe duke pas kërcënime të tilla të vazhdueshme është mjaftueshme e vështirë për një gru me shku në stacion të policisë edhe me raportu dhunën. Mirë po, tek të gjitha rastet të cilat janë viktima të dhunës në baza gjinore, fëmija gjithmonë është nën kujdestarinë e nanës, sepse sipas Konventës së Stambollit edhe të, të gjitha ligjeve në fuqi, fëmijët njihen si viktima dytësore, do me thonë gru, nëse gruaja është viktimë e dhunës në familje, fëmijët kanë jetu në ambient të tillë, fëmijët e kanë dëgju rrahjen, fëmijët e kanë pa në disa raste rrahjen, kështu që detyrimisht ata janë viktima të dorës së dytë. Edhe për me u rujt mirëqenia e fëmijës, duhet me vazhdu jetën me nanën e tyne, në mënyrë që edhe fëmija të mos kenë riviktimizim tutje. Përveç kësaj, në Kosovë ka mbrojtës viktimave, ekziston urdhri për mbrojtje, janë dënimet që jipen tek dhunuesit tek dhunuesit e Më fal se po më duhet me ndërhy. E përmende urdhrin për mbrojtje, po, po kemi pa plot raste kur pikërisht për përveç. Që e ka pas urdhrin, domethonë i njëjti e ka vra. Çka po, ka ndodhë me ato raste? Ka rast, ka pas rast, ka qenë gruja në gjinekologji e cila është vra me urdhër mbrojtje, është Diana Kastrati e cila është vra me urdhër mbrojtje. Momentalisht nuk po më kujtohen ndonjë gru tjetër, po më kujtohen vetëm dy raste, mirëpo kjo është dështim institucional. Në momentin kur lëshohet urdhri për mbrojtje, policia e Kosovës është e detyrueshme me monitoru gratë me urdhër mbrojtje, me monitoru nëse ato kanë pas shqetësim, me monitoru nëse partneri i tyre është ofru, i ka kërcënu, i ka shantazhu, përveç kësaj duhet me bo vizita të rregullta në familje. Përveç kësaj, në momentin kur nana është në urdhër mbrojtje, në disa raste janë edhe fëmijët. Qendrat për puna sociale gjithmonë dështojnë me bo vizita të rregullta në familje kur kemi të bëjmë me viktima të dhunës në, në, në familje. Kështu që është një dështim institucional kur na vriten gratë me urdhër mbrojtje. Ligji i bylyzëkëve është në fuqi prej 2013-ës, mirëpo tek tash ka ardhur në diskutim. Domethënë, prej vitit 2013, ai ligj veç është miratu dhe ka nejt në, në dollap të, të ministrive. Si kanë ardhë disa, a kanë ardhë disa, nëse s'gaboj ka qenë një raportim që kanë ardhë një sasi e atyre byzylykëve, po, qaforëve, çka dush të quajmë. Prej informatave të monitorimet që na kemi, bylyzëkt janë ardhë, mirëpo hala është duke u ndërtu dhoma nga e cila bëhet monitorimi. Kështu që gjyqtarët hala nuk mundën me jep vendimin e ndjekjes së bylyzëkëve të zbatimit të urdhër për mbrojtje për shkak që dhoma ku monitorohen rastet e tilla ende nuk është nuk është bo. Në nga gjitha këto raste që po i përmend Besa sa e mirë kanë në, në deklarata e don neve na la shumë pak mi bë pyetje dhe shumë mirë që kjo është fuqia e e mbështetjes së femrës apo jo po po disku sot po tingëllojmë shumë femërore po jemi tu fol për një me për një për një problem i cili është tu bo veç po zgjerohet edhe veç po shkon çdo herë tu u numru. Tash e kemi kalu në, në numrimin e vrasjeve të grave, i kemi ba si edhe një. Edhe mm. edhe një ka fillu fatkeqësisht me u ba si diçka që u mësu, jemi mësu me këtë punë, po nuk duhet me u mësu. Raportimi kur bëhet 51, 52, 53, sepse ka, ka kaluar në numër të madhe, duan. Po deshta Besë shumë shkurt me të pyet e kom pa edhe vetë në mënyrë të drejtpërdrejtë, por edhe si gazetare që qendrat për punë sociale, edhe stafi që janë ato të punum, mu nuk më duken që janë dhe edhe nga deklaratat e vetë personave që kam pas punë me ta, shpesh herë ngec e gjithë procedura e, e takimit me fëmijë të babës, mandej nanës deri sot ja lejon, e kur në herë ka ndodhur ndonjë dhunë tjetër tek fëmijët nga baba, a është pak neglizhencë edhe mos kujdes i vetë qendrave të misi, të punë sociale. Po. Pa dyshim që është Qendra për punë sociale vazhdon të jenë ma skandalozet prej institucioneve që, që na kemi në Kosovë. Përveç kësaj, na jemi dëshmitar që qendra për punë sociale shpeshherë mundohen edhe me sanu raportin mes po. burrit edhe mes grus, kur ka ndodhë dhuna. Mhm. Kjo është e ndalume me ligj, mirëpo ato mundohen me bo. Përveç kësaj, na jemi dëshmitar të kur gjykatësi kërkon qendra për punë sociale me bo një raport edhe me lyp një mendim se kuj duhet me ju besu fëmija, na jemi prezent në, në, në seanca gjyqësore kur zyrtari i qendrës për punë sociale thotë që fëmija duhet me ju besu babës është ma i fort ekonomikisht. Domethonë, në Kosovë ende konsiderohet që mirëqenia e fëmijës është që aty ku janë paret edhe që aty ku është baba. Mirëpo, mirëqenia emocionale e fëmijës nuk mirret parasysh aspak. Këto janë mjaftueshëm disa prej problematikave që na i shohim vazhdimisht te qendra për punë sociale. Përveç kësaj, na shohim gjithmonë që ka edhe vonesa edhe nuk qëndrojnë në zyret kur në zyret e tyre kur takohet baba dhunues me me fëmijët, nuk qëndrojnë punonjësit e qendrave mhm. për, për, për punë po, sociale. Kjo është një problematikë tjetër, sepse në raste të tilla baballarët shpesh herë mundohen me i mashtru fëmijët me dhurata luksoze ose me me fol keq për nanën e tyne, i mushin mllef edhe kjo detyrimisht ndikon në mirëqenien edhe në psikologjinë e fëmijës, duke e dëmtu atë në aspektin emocional, jo jo duke i bërë diçka tjetër. Kështu që po. neve na kanë tregu viktima të shumta që ka ndodhur kjo gjë, mirëpo zyrtarët e qendrave për punë sociale nuk kanë qenë aty. Domethonë, Nëse baba po e dëmton psikologjinë e një fëmije, gjykatësi ka të drejtë me kërku të tërheqjen e plotë të kujdestarisë. Domethonë, baba nuk mundet me i taku mo fëmijët, sepse është i damshëm për fëmijët. Mhm. Mirëpo, na nuk kemi mjaftushëm bazë në çka me u mbështet kjo, sepse zyrtarët e qendrave për punë sociale nuk e kryjnë detyrën e tyne siç dohet. Vlen me u theksu e donë që këto mbështetjet juridike që jep rrjeti grave, për gjitha gratë janë pa pare, falas. Po. Hmm? A kanë qenë sepse po. shpesh herë problemi, ndoshta e merr guximin me hap si rast, por mandej seancat po duhet mi pagu besart mm. edhe unë e di që ju e keni bë këto në në mënyrën më të mirë sa sa keni mujt. Po, që përmenda ma herët, avokati është i angazhum thuajse në baza vullnetare, mirë po na prapë kemi një pagë simbolike për avokatin tonë. Viktima gjithmonë janë të lirume prej pagesave po. gjyqësore, mirë po janë të lirume edhe nga pagesa e avokatit. Na marrim përsipër landën, bojmë qatë sa mundemi në maksimumin tonë me bo, në mënyrë që landa me u kry konform ligjeve që ne kemi në fuqi dhe me shku gjithçka qysh dohet. A pja bën një pyetje, a pja bëj, e donë. Një tjetër, a diçka më kujtu? Rrjeti i grave quhet dhe s'ka qysh ndryshe, s'është i burrave, kjo po i grave. A ka ndodhur në rast që në një formë apo tjetrën dikush me kërku nga ju, qoftë edhe në mënyrë jo të drejtë për drejtë, me reagu për vrasjet e burrave që po ndodhin, sepse tash mos tingëllojmë vetëm feministe, vrasjet të burrave dhe të grave, ajo është vrasje, sido që. Po. Por duke ditë këtë sulmin e madh që po i është po i atribuohet grave, normalisht s'mujna me lanë pa e fol. Qysh qysh ndodh kjo pjesa? A ndodh ndonjëherë me me reagu edhe me diskutu edhe për vrasjen e burrave si si rrjet? Do të me pa motivin pse ndodh vrasja e grave dhe pse ndodh vrasja e burrave. Kur burrat vriten, ata vriten për pronë, vriten për pare, vriten për krejt kontekste të tjera. Kur gratë vriten, gruaja vritet veç pse është gru. A din do më thonë është komplet kontekst i ndryshëm. A din që të kur të vritën burrat ja lajnë fajin grave, thonë u vranë për gra. Për, për, për famën. Ka komente të tilla të lloj-llojshme, mirë po këto asnjëra nuk qëndrojnë. Për shkak që burrat nuk e kanë qatë lloj të problematikave, ata vriten krejt për çështje tjera. Vriten për droga, vriten për çështje të lloj-llojshme, mirë po gratë nuk janë fajtore asnjëherë pse ato vriten. Përveç kësaj, rrjeti grave ka pas reagimin e fundit për konfiskimin e armëve. Kjo është një prej problematikave ma të mëdhaja, do me thonë burrat vriten për çfarëdo çështje të tjera që ata kanë, çka, çka mundemi edhe çka ish dasht me bo është konfiskimi i armëve. Gratë po na u vriten veç pse janë gra, do me thonë jeta e grave, qysh prej kur hala je pa lind, jeta jote si gru vazhdon me qenë në rrezik. Edhe po. kur je bebe, edhe kur je adoleshente, edhe kur je në shkollim e sipër, edhe kur bohesh nonë, edhe kur martohesh, do me thonë, për gratë nuk ki siguri në asnjë aspekt të jetës tonë. Kush po na mbeten kërcënuesit e tonë ma të mëdhej, kërcënuesit e tonë ma të mëdhej janë burrat. Për shkak që gratë nuk janë të sigurta me dalë në rrugë, nuk janë të sigurta Posaçërisht po flas për vete, në momentin kur bjen terri në tokë, në Prishtinë nuk je e sigurt me dalë kërkon, për shkak të rasteve të shumta të ngacmimeve seksuale, sulmeve seksuale, dhunimeve. Besa tu i pa këto rastet e fundit, po më doket ma të pasigurta jemi në shtëpi. Shtëpia mbetet vendi definitivisht më i po, pasigurti, sepse po, dhuna ndodh brenda po. mureve, vrasja të ndodh brenda mureve, edhe nëse ka persona të tjerë prezent në shtëpi kur e shohin që Pe zo shembull familja e burrit, kur e shohin që burri po e keqtrajton grun një person tjetër, aty ata nuk ndërhyjnë për me për me rregullu problemin, për me largu viktimën, e shohin problem mes dy personave edhe detyrimisht e mhm. arsyetojnë djalin e tyne sepse është djali i po, tyne. Po, po. Kështu që pa dyshim që shtëpia mbetet vendi më i pasigurt për gratë. Edhe fundi çka tash pas këtij rasti? E kemi pa se protestat nuk është që kanë pas Protestat janë thirrje institucionale po. në mënyrë që institucionet me kry punën e tyne që ashtu qysh duhet, në mënyrë që institucionet me e largu mendësinë e tyne patriarkale në momentin që hyjnë në institucion, edhe me, me ofru mbrojtje dhe siguri për gratë. Ajo se çka tjetër është tejet e rëndësishme me u bo, bojmë thirrje që gjitha gratë të cilat kanë kërcënime, të cilat kanë shantazhe, të raportojnë rastet e tilla në Policinë e Kosovës, Përveç kësaj, bojmë thirrje të gjitha gratë të cilat janë viktima të dhunës në baza gjinore të kontaktojnë Rrjetin e Grave të Kosovës për me u informu për të drejtat e tyne edhe mbi të gjitha me me ju ofru mbështetje ligjore. O Besë, faleminderit shumë që ke qenë pjesë e emisionit tonë. Emisioni është kriju pikërisht për me diskutu tema të ndryshme të cilat çohemi e flajmë me këto probleme e nesër me ndodh s'funksionojmë qysh duhet për shkak që kemi frikë gjitha këto, duke ditë kohën tënde të kufizume, unë na po të lirojmë nga sot sot, duke vazhdu më pas me Edonën në anën sociologjike se qysh ndodh gjitha këto, edhe unë të ftoj që me ardhë me qenë pjesë e televizionit tonë sa herë që rrjeti grave ka për të dhënë apel, për të dhënë mesazh edhe me pas shtëpinë tonë si një shtëpi të dytë të rrjetit që mundeni me i trajtu temat të cilat na i bashkëndjejmë me secilin prej Faleminderit shumë për për ftesën, faleminderit shumë për këto fjalë, faleminderit shumë që jepni kohën e mjaftueshme televizive në mënyrë që me u fol për dhunën në familje dhe dhunën në baza gjinore. Kjo është mbështetja më e madhe që mundeni me bo për gratë. Faleminderit Besa, faleminderit shikues të dashur. Po e përshëndesim Besën duke i uruar një ditë të mbarë dhe punë të mbarë duke ditë edhe angazhimin e gjitha grave dhe gjithë stafit në rrjetin e grave. Ne do të ndjekim bashkë një kronikë të përgatitur nga gazetari Vala Jazi, ku përfshihen vrasjet e fundit fatkeqësisht dhe do të kthehemi më pas në studio për diskutuar edhe tutje temën e njëjtë me Edonën në cilësinë e sociologës, po edhe në cilësinë e femrës, në cilësinë e gazetares. Shihemi pas pak. Na s'kena prit, për anej e kena dit që e kem një armik, për knej s'kena prit kurgjo. Ka mojt armë najherë? Ja, ja, pak. Pak. Mëngjesi i sotëm në rrugën Galip Badivuki në Vushtrri për dallim prej natës së kaluar tashmë është e qetë. Gjatë natës së mbrëmshme siç u raportua kishte mbetur i vdekur Ardit Zymberaj, 19 vjeçar nga Dorasi B.2, i cili tashmë është duke u mbajtur nga policia e Kosovës, pra është duke duke është mbajtur në paraburgim. E të njëjtit gjatë natës së mbrëmshme ia kishin konfiskuar armën me të cilën dyshohej që e kishte privuar nga jeta në këtë vend Ardit Zymberaj, si dhe pas bastisjes në shtëpi të tij, siç raportohet nga Policia e Kosovës, i është bastisur edhe një armë e madhe me 5 pluma. Deri më tani e gjitha që ne çfarë dimë, Ardit Zymberaj është nga fshati Dubovc dhe sipas banorëve dhe shokëve të tij të cilët nuk pranuan që të flasin Para kamera ata thonë që Arditi ka qenë jashtëzakonisht një djalë shumë i mirë dhe nuk ka shkaktuar probleme asnjëherë, po ashtu vlen të theksohet që Arditi ka qenë edhe ish lojtar i FC Mitrovica ku të njëjtit edhe kanë kanë ngushtuar me një telegram ngushëllimi. Po ashtu edhe për Dorasin B.D, deri më tani thuhet që ai nuk ka pasur asnjë problem më herët me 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 dikënd, mirëpo e gjithë motivi i kësaj ngjarje mes Ardit Zymberaj dhe B.D thuhet që ka ndodhur shkaku i një vajze, identiteti i së cilës deri më tani nuk dihet. A po më tregon tashmë të ndjerin Arditin edhe tash Dorasin Bleonin, a ke mujt, a ke pas rastin mi njoft të dytë? A kanë qenë problematik dhe cilën e ke pas në gjeneratë mbase? Këtë viktimën E kom njoft veç si n'pamje kështu. Nuk është që e kom njoft shumë shumë me thonë. Ama e kom ditë që nuk është fort problematik kështu me thonë. A Dorasin e kom pas në shkollë, në gjeneratë nuk e kom pas, e kom ma i ri. Po e kom njoft se shumë djalë të mirë, kështu problematik nuk u konë. Tash çka ka mujtë me pas ata në me vetë nuk di. Po që kom njoft të nënës, nuk e besova që e kish mujtë me bo një sen kështu. Është tu u flit që për një vajzë, a ke qenë në në dijeni ti për këtë? A ja, ja, ja. Se u kam rrjedh ashtu. Bile shumë bukur kom njerë për rastin kështu që ka ndodhë. Ka majt armë najherë? Jo, jo, po. Po. E familjen e tij a e njeh? Shumë pak. Shumë pak. Kështu janë familje e mirë e di, se që aty e kam pas shpinë afër shkollës, e kam pas një biznes vogël. E di që kështu janë shumë njerëz të mirë, po për ma shumë kështu nuk e di. Po jam Nusret Zymeri, jam familjar, djali vllavt ka qenë Arditi. Thash edhe ma herët, informat, informat zyrtare nuk kem deri me tani. Nuk kam unë fjalë thasha muj me thonë, po informat zyrtare nuk kem hala, nuk e di as qysh ka ndodhë, as te ka ndodhë. Fjalë të keqe, punë të keqe, me s'kem pas me kërkën. Absolut, deri më tani nuk kena pas me kënë me njeri të lemë për far, as fjalë të keqe. Ju po dini edhe për familje, familja ju kush je, i familja Zymeri, na s'kena prit, për anej e kena ditë që e kem një armik, për knej s'kena prit kurgjo. Ndërkohë që familja Zymberi tashmë e ka hapur pamjen dhe po pret njerëz të cilët janë duke ardhur për ta ngushëlluar familjen e tashmë të ndjerit Ardit Zymberi. Deri më tani nuk kanë asnjë informacion zyrtar Arditi vorroset sot pikërisht në fshatin e tij në ora 16. Ndërkohë, Prej, për dallim prej të pamës tek shtëpia e tashmë të ndjerit Ardit Zymberi, shtëpia e dorasit apo vrasësit të tij, Blon Dibrani, është në heshtje gjatë ditës së sotme, nuk ka asnjë lëvizje të vetme qoftë nga familjarët e tyre ose edhe qoftë në biznesin e tyre që e kanë vetëm 5 metra afër meje. Deri më tani ajo E gjitha krejt çka dihet është që Bleoni e ka pranuar që ka kryer vrasjen drejt Ardit Zymberajt. U ndal këtu dhe u privua nga jeta nga Arsim Morina. Raport punëdhënës, punëmarrës kanë qenë. Në nënkalim kishte qenë edhe një grua tjetër me një fëmijë që kishte qenë dëshmitare e rastit kur e kishte parë të gjithë ngjarjen se çfarë po ndodhte mes Arsim Morinës dhe ish-punëtores së tij Nexhmije Haradini. Pas vetes la tre fëmijë dhe bashkëshortin e saj në fshatin këtu Stanovc. Dita e djeshme ishte dita e fundit për Nexhmije Haradini e cila do të shkonte në shtëpinë e saj në Stanovc të Vushtrrisë, mirëpo e njëjta u ndal këtu dhe u privua nga jeta nga Arsim Morina, e i cili më pas ai privoi edhe veten e tij nga jeta. Ne si familje jemi duke pritur edhe raportin e obduksionit dhe pastaj për të vazhduar me procedurat e varrimit, ndërsa nuk kem çka me shtu se ato që e kom thonë dje, ajo qëndron dhe faleminderit edhe për angazhimin edhe për zbardhjen që e keni dhonë edhe e keni thonë të vërtetë. është gjendje emocionuse, nuk janë mirë, po Zoti ka dashtë kështu dhe duhet ta përballojmë. A jeni në dijeni çfarë raporti kanë pasur dorasi me viktimën? Raport punëdhënës, punëmarrës kanë qenë. Raporte të mira kanë pas, nuk kanë pas ndonjë problem, po çka ka ndodhur? A keni pas mundësi sot me fol me familjen e dorasit? Jo, ja, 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 s'kemi kurrfarë kontakti. Detaje të tjera të thëna nga familjarët e tashmë të ndjerës Nexhmije Haradini janë se gjatë ditës së djeshme në nënkalim kishte qenë edhe një grua tjetër me një fëmijë që kishte qenë dëshmitare e rastit kur e kishte parë të gjithë ngjarjen se çfarë po ndodhte mes Arsim Morinës dhe ish-punëtores së tij Nexhmije Haradini ku tashmë po ashtu i ndjeri Arsim Morina kishte shtënë me armë zjarri në drejtim të gruas dhe fëmijës, mirëpo fatmirësisht nuk ka mundur që plumi i tij t'i kape edhe ato, sepse kishin qenë dëshmitarët e vetme që do e tregonin ngjarjen se çfarë kanë parë me sy, ku edhe ky shkak e ka çuar Arsim Morinën pra që ta vetëvret edhe veten pasi që e kishte privuar nga jeta zonjën Nexhmije Haradini. Ndërkohë që unë aktualisht gjendem në biznesin ku zonja Nexhmije kishte punuar për plot 8 vite së bashku me bashkëshortin e, e saj, e përgjatë 8 viteve Arsim Morina i kishte larguar me qindra herë nga puna ku në periudhën e fundit kishte bërë kërkesë nga Nexhmije Haradini që të rikthehej prapë në punë, mirëpo e ndjera nuk kishte pranuar dhe duke u punësuar dhe kishte marrë vendim të punësohej me njërën prej gjelltoreve pikërisht në në këtë rrugë. Jo më jemi çudit më po s'ka pas njeri më të mirë, ai na ka befasu. Ma shpirt mirë s'ka pas, jo si komik. Që vetë jo tjerë. Po, po. A ka qenë i martu? Në? A ka qenë i martu? Kjo Arsimi, a ka qenë i martu? Po, një Kurrë problem që tu s'ka pas. Unë e qej 28 vjetë. Ndërkohë që në familjen e Arsim Morinës përveç që nuk pranon askush që të bisedojë me ne para kamere, ata e kanë hapur të pamen ku janë duke i pritur familjarët e tyre, ndërkohë që as prindi i Arsim Morinës nuk pranoi që të flasë, madje nuk e ka ndërmend ta pranojë askënd tjetër. E gjitha çfarë u tha është nga familjarët, sidomos nga dhëndri i Arsim Morinës, ata thanë që ai nuk ka qenë asnjëherë një, një person i cili ka sjellur telashe brenda shtëpisë ose si diçka të ngjashme. Me një fjalë, ata janë habitur nga veprimi i tij që e ka bërë gjatë ditës së djeshme. Ndërkohë që e gjitha ajo që dimë deri më tani janë të gjitha këto detaje sa i përket vdekjes së Nexhmije Haradinit, e që e ndjera do të vorroset gjatë ditës së sotme në fshatin Stanovc në ora 17, duke kujtuar që ajo pas vetes la tre fëmijë dhe bashkëshortin e saj në fshatin këtu Stanovc. Pamë bashkë një kronikë që pasqyronte të gjitha ngjarjet që ndodhën në qytetin e Vushtrrisë dhe atë në qytetin e Prishtinës, mbrenda pak orësh ndodhën tre vrasje, por këto janë vetëm duke mos i llogaritur edhe ato të tjera të këtij viti dhe një viti më herët. Edon, veç po shtohen. Po shtohen edhe po besoj fatkeqësisht, nuk mendoj që kanë me, me, me u ndalë. Duke, duke marrë parasysh mendësinë me të cilën funksionojmë si shoqëri, pavarësisht gjitha thirrjeve edhe kjo Po mendoj e, e ceke edhe Besarta ma herët po. që kjo është mënyra me të cilën na, na si, si shoqni jemi rritë. Domethonë, pavarësisht që ndoshta një gru nuk, nuk bën veprime të dhunshme, mirëpo mendësia që ajo ja fut fëmisë vet, domethonë, është mendësi patriarkale. Mm -hmm. Domethonë, një, një fëmi në Kosovë rritet me qatë me qat idenë që baba është një qaj personi, qaj autoriteti, i cili e kontrollon, domethonë, krejt anëtarët e tjerë të familjes, përmes mënyrave të ndryshme, qoftë edhe prej dhunës, sepse realisht në familje nuk ndodhë dhuna vetëm mes burrit edhe grus, po ndodhë po, edhe... Anës dhe djalit, po, po, edhe te fëmijët, besa po, që po. Bile, bile, sipas raportimeve, domethonë, dhuna më, më e madhe shkaktohet pikërisht te fëmijët por që për shkak të moshës, nuk është që fjalët e tyre merren ndoshta shumë për bazë, po, sepse po. mendojnë që po, ekzagjerohen, po, ekzagjerojnë, po, po realisht dhuna më e madhe, domethonë, ndodh tek ta. Ë mandej u bllokova. Si gjithë. S'ka lidhje, jo s'është si gjithë. Si ta shoh kamerën lidhë. Jo, më s'ka lidhje që se unë të zishta më ndrysë tash la më fol. A janë vishtë Unë i pja bëj pytjen, veç e ndërprej, se e ndërprej kisha, apo den? Kur jena donë te këto, se po ndërhyna është te po. pjesa e dhunave dhe jo vetëm mes burrit dhe gruas, por babës e djalit e vajzës e nanës e djalit e nanës e shpeshherë kemi pas raste që nana ka shku, është bo për spital prej djalit vet. Po. Sepse nana ka kërku me ba ndarje të pronave për të dy djemt dhe njëri nga ta nuk është ndi aq mirë me ndarjen e pronësisë, sa që në zgjedhjen e ka gjetë tu e rreh nanën, që është, është për marrë, është për, jo për marrë, është është për marrë, po, është për mu dënu. Po. Këtu s'ka për marrë për gjynah, këtu duhet dënohet edhe mhm. kushdo që e kryn dhunën. Nuk kemi të folë vetëm për meshkujt, sepse po tingëllona, kushdo që e kryn dhunën, në këtë rast them edhe femrat edhe meshkujt. Po, po. Dhe te ne dhunë më herët, më herët sepse e liruam mysafirën tonë Besarta nga rrjeti i grave që ishte mysafire, tregonte që shpesh herë gratë mandej ballafaqohen edhe me çështjen e pronës që nuk ju ndahet që ta këto. E paramendo kur një grua, një motër, një hallë, që do i bjen ajo kërkon diçka pronë nga pasuria e përbashkët, në momentin që s'mujnë me rregullu me fjalë, atëherë përfundon po. me dajak apo çka do qoftë ajo. A din a të kujtohet rasti i ku u diskutua çështja grua, zonjë, non, prindi, non dhe bab, grua dhe burrë, që është po, kjo se po. harrova. Ka pasur shumë polemikë dhe deklarime për qëtë punë, që e diskutuan duhet të jetë prindi. Grua dhe nonë, domethonë, dhe baba, jo, për shembull, kur shkon te mjeku, thot, emri prindit, ti thu, për shembull, emrin e nonës, Valentina, thot të prindit. Po, po realisht qashtu. E prind, kush është këtu prind? Po, prind. Pavarësisht që pa, pa dasht me largu këtë babën, domethonë, prej përgjegjësive, po na e dim krejt që barra kryesore bjen mbi nanën në këtë rast. Edhe pavarësisht gjithave, tash po, po flas edhe prej përvojës personale, vajza jem kur, kur shkon në shkollë, normalisht që prindi, kur, kur i, i thuhet prindi, ajo e, e thot emrin e, e babës. E, këtë problem e kom pas edhe gjatë regjistrimit vajzës, që si, si nanë vetushqyse, kam dasht që vajzën me, me pas në mbiemrin tem personal, edhe nuk, nuk më është leju. Domethonë, për, me pavarësisht, pavarësisht që vajza, domethonë, jeton me mu edhe i kom, e kom tregu, domethonë, krejt rastin, mm -hmm. nuk është leju prej personave aty që kam punu, me, me iden që jo nuk, nuk guxoj me, me, me ta qitë ty fmin, pa, pa qenë edhe baba këtu me ta leju. Domethonë, këtu ro, roli i babës është i padiskutushëm. Domethonë, pavarësisht që... nëse është po, pjesëmarrës po, në po, gjitha vendimarrjet. Po, pavarësisht që ndoshta i njëjti nuk interesohet, ose nuk, thjesht nuk, nuk duket askund, prap se prap, emri babë, domethonë, e ka atë peshën që në shoqërinë tonë nuk, nuk mundet me u zavendësu. Me sa kam pa, me ligjin e ri të familjes, është, është bo një farë lejimi me, me qujt qashtu, që mundesh për shembull me regjistru fmin në mbiemër të nanës, po edhe të babës, në, në dytë, në të njëjtën okay. kohë, po, po jo vetëm të nanës, përderisa nuk po. ta lejon prindi, në këtë rast baba. Prapë është diskriminuese? Po, po. Sepse pse po bën, kur mbiemrin të dytë vijmë nga një mbiemër të vet, kur të po. martohen, dhe vendosin me nda dy mbiemra, deri fund, deri vonë është diskutuar pse gruaja mi pas dy mbiemra edhe të çiknisë edhe të burri, edhe të burri. Për po. shembull, Po. Ku e di unë, po, se kjo çfarëdo qoftë, po. Berisha, Gashi, pse duhet mos me mbajt dy mbiemra, po vetëm një. Do të thotë, momentin kur martesën e konsiderojnë si çështje pronësore, është e po. jamja, është e jamja dhe që ke punë... Po, gruaja domethonë konsiderohet si pronë po. edhe qysh, qysh e përmendim në, në shoqërinë tonë si rob. Domethonë, po, momentin që ti shkon te, te burri, ti domethonë bohesh rob i burrit edhe normal që duhesh me marrë me mbiemër t'tij me, me krejt. Po, tash po bëhemi realiste, uh, ti je sociologe edhe ma së miri din këtë pjesën, këtë anën e, e profilit tënd, por edhe sociologe dhe gazetare je e përfshime në të dy aspektet. Edhe nonë, edhe femën, edhe krejt. A është e vërtetë e donë që jemi uh, që bullizimet dhe ato, atakimet, uh, sulmet, nuk po foli fizike, por morale, më së shumti kohëve të fundit fatkeqësisht janë tu ardhë nga femrat. Po, për femrën. Po, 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 e vërtetë. Atëherë çfarë mbështetje duhet me marrë? Veç me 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 hyn komente nëpër këto rrjetet sociale dhe krejt shpërfaqet qaj farë mllefi, qaj farë po më vjen keq me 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 qujt kështu, po mllefi që e ka e ka gruaja për gruan. Domethonë, që kjo është pikërisht që e përmenda më herët, domethonë mënyra qysh qysh po e fus edhe veten këtë pjesë, qysh na jena rrit. Dhe pavarësisht që ndoshta një gru nuk mundet mu çu me fizikisht me, me, me rra, për shembull, bashkëshortin ose po mënyra qysh ja, ja fut fëmisë në kry, domethonë qat idenë që baba ose vllau, domethonë e dim krejt që me një familje të madhe ku, ku ka vllezër motra, domethonë motrat gjithë janë ato cilat e ndëgjojnë vllaun. Po. Domethonë, ajo është një farë po. autoriteti. Qysh ko bëjmë një qebe, po, qysh ko bëjmë një qysh ko bëjmë, po. E kush e ban këta, ma shumë ti pikërisht Baza, familja, pikërisht, po. Po, çu birja djalit, ujin, çu birja djalit këto, bënja këto, se kjo është djalë. Mm -hmm. A din, tonë po. konë, domethonë, na jena formësu veç ashtu, kështu që une nuk, nuk, nuk i vë fajtore një farë forme, po. sepse kjo është veç e trashëgume. Po du me nda me shikusit tonë dhe me tregu e donë s'na ka ra me, ba, me diskutu rreth kësaj çështje. Para disa ditë kam pasur një takim me Atifete Jahjagën, që kishte mbledhë bashkë me fondacionin e saj edhe gratë e tjera mhm. gazetare. Edhe për herë të parë e bani një rrëfim të jashtëzakonshëm për krejt nismën e saj si police, si presidente, si gru e divorcuar dhe gjykimet që i ka marrë nga gjithë njerëzit përreth. Dhe thoshte që për pamjen time dhe transformimin tim në çfarëdo forme, më së shumti ka marrë po. këto bullizimet nga gratë, sepse edhe ishte mhm. shumë e arsyeshme, se thojke shtiklat me kapin grimi thojke nuk është që e vrejnë burrat. Po. Dhe normalisht s'kanë me ta vrejt ata se ti çka ke përdorë. Tha edhe une, më falë, tha, me mu, tha, mediat nuk janë marrë se qysh po e përfaqëson Kosovën jashtë, ose sa shtete na ka njohur gjatë mandatit tim, thojke ajo. Thojke po janë marrë çdo ditë a kom vesh çfarë të brendshme kom vesh, a kom vesh të brendshme, çfarë i posedoj, pse kjo peshë, pse ajo peshë, tha edhe unë, dhe them tha që fatkeqësisht, që nga ardhja ime në polici e deri tash, presidente thot që ka qenë krejt sulmet i kom marrë nga femrat. Edhe po, bënte apel, që kjo mos me ndodhë. Po, shihet si, si objekt, si pamje, si dukje, dhe normalisht që çdo ndryshim andej komentohet. Po që kjo, domethonë, ka qenë edhe një, edhe vazhdon me qenë një prej luftrave më të mdhaja të rrymave të feminizmit, domethonë që ky motërzimi mes vetë grave, për, po. për me, me, me ndalu qëtë, ndoshta keq me qujtë, po qëtë urrejtjen që gratë e kanë për gratë. Mes njëra po, tjetrës, po. Definitivisht. E do unë, unë e di që kjo s'ka me qenë diskutimi i fundit në emisionin tonë detaje. Po shpresojmë që jo për për vrasje, për vrasje dhe për dhunë. Jo për vrasje, por do të po. diskutojmë për secilin të drejtë më së pari familjare, sepse familja është e shejtë dhe kështu jemi krijuar edhe na. Familjare, mandej femërore, fëmirore, e gjitha këto, sepse shkon në zinxhiror, apo jo? Po, normal. Diçka është nisa ne jemi na këtu sot. Kemi me diskutu shikues të dashur për secilin jo vetëm problem, por edhe të mira, edhe të arritura, edhe gjithçka tjetër në emisionet tona të radhës, bashkë me Edonën, me Eldën që jemi bërë një treshe, që nëse unë s'e kam njërën e kam tjetrën dhe kështu funksionon shumë mirë, apo jo Edonë? Po, pa dyshim. Do të shihemi në tjetrin emision dhe bashkarisht me Edonën ju urojmë një mbrëmje të këndshme dhe kështu do të takohemi e do të diskutojmë për gjëra të ndryshme. Mirë mbetshit deri në takimin tonë të radhës. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.